Pola, përshëndetje. Një penduar ka zbardhur vrasjen e Eglantina Bucit 8 vite më parë me malin me gropa, ku ditën e djeshme janë arrestuar si të dyshuar baba i saj Faik Buci, ndërkohë që në burg ndodhej vëllai i shkëlzeni, të cilit i është komunikuar masa e sigurisë arrest me burg marrë në mungesë ndaj tij. Nga të dhënat hetimore të prokurorisë së Tiranës rezulton se shtetasi i cili mban statusin e të penduarit është njohje shoqërore e shkëlzen Bucit, pra vëllait të 23 vjeçares, e cila u qëllua për vdekje dhe më pas u gropos në malin me gropa. Në vitin 2017 ai është arrestuar për një vepër tjetër penale, por krahas të tjerave ju tha hetuesve se kishte dieni për një vrasje të ndodhur në malin me gropa dhe akuzonte shkëlzen Bucin se kishte vrarë të motrën. Ai deklaronte se pasi kishte rënë dienisë në malin me gropa ishte gjetur një trup i pajet, e lidhte këtë me shkëlzenin për derisa ky person kishte shoqëruar mikun e tij në bashkë me motrën në drejtim të malit me gropa, pra kishte shërbyer si shofer për t'i transportuar ata. Ai ka deklaruar se rrugës ka mësuar se shkëlzeni debatonte me të motrën për shkak se kjo e fundit kishte shkuar të bashkëjetonte me një person tjetër pa dienin e familjarëve të saj, pra pa dëshirën e tyre. Në këtë moment policia është vënë në lëvizje dhe ka nisur hetimet për këtë ngjarje, e cila në fakt qëndron të arkivuar përderisa nuk identifikohej jo vetëm viktima, por nga ana tjetër nuk kishte një pistë të qartë sa i përket ngjarjes. Në këtë moment, mbi bazën e kësaj dëshmie dhe fakti që personi, pra i penduari, mori statusin, prokuroria dhe policia vendosën t'i drejtoheshin për ndihmë autoriteteve të Kosovës, të cilave u kërkuan që të bënin të mundur identifikimin e kufomës. Eshtrat u dërguan në drejtim të një laboratori në Kosovë dhe atje pas një kohë të gjatë u përftua profili gjenetik dhe rezultoi që ishte Eglantina Buci. Në fakt, nga burime zyrtare pram policisë së shtetit, policisë së Tiranës, por edhe prokurorisë, sepse bëhet fjalë për një bashkëpunim të bërë mes institucioneve, rezulton se është bërë identifikimi i vajzës përmes krahasimit të ADN-s me nënën e saj. Rezulton se Faik Buci ishte i ndarë nga bashkëshortja dhe për të mos rënë në dieni të hetimeve që po kryeshin në sekret të plot, prokuroria ka zgjedhur të bëjë krahasimin e profilit të ADN-s me nënën e vajzës, nga ku ka rezultuar se ishin të përputhshme dhe në këtë moment i është drejtuar gjykatës së Tiranës me kërkesë për mas sigurie në mungesë. Gjykatësi Lazar Sallaku ka firmosur ditët më parë masën e sigurisë arrest me burg për Faik Bucin dhe djalin e tij Shkëlzenin, i cili ndodhet në burg për një tjetër vepër penale, i dënuar me 13 vite për tentativën e vrasjes së aktorit Michel Prela alias Michel Manoku. Po, Pola, a keni mundur të mësoni diçka më shumë nga rrëfimi që mund këtë dhe në polici baba i vajzës, Klodi? Në fakt, Ola, baba i vajzës vion ende të mohoj faktin që është i përfshirë në vrasjen e së bijës e Eglantinës. Ai pretendon se vajza e tij është dukur dhe ai nuk ka asnjë dieni për këtë fakt, por duhet theksoj se i penduar i drejtësisë ka dhënë detaje të tjera sa i përket babait të vajzës. Ai pretendon se për shkak të lidhjes miqësore me shkëlzen Bucin ka patur dieni për një tentativë të mëhershme vrasje për Eglantinën nga ana e babait të saj Faiku. Ai jep detaje dhe thot se e ka ruajtur nga afër vajzën në zonën e freskut ku bashkëjetonte me një person të cili nuk e pranonte familja, por babai herën e parë thot ai dështoi për ta vrarë të bijën dhe më pas në lojë hyri vëllai i cili sikurse theksova sipas penduarit ditën e ngjarjes, pra në vitin 2012, ka shoqëruar shkëlzen Bucin dhe motrën e tij Eglantinën në drejtim të malit me gropa, atje ku ka ndodhur edhe ngjarje dhe më pas trupi i pajet i vajzës është groposur, por më pas është zbuluar nga kafshët e egra dhe eshtrat, sikurse theksova, janë dërguar në një laborator në Kosovë ku është përftuar profili gjenetik i ADN-s dhe më pas përmes krahasimit me të jëmën është bërë edhe identifikimi i saj dhe më pas vënja në pranga e personave të dyshuar që në fakt janë babë e birë. Personi penduar në fakt ka dhënë detaje mjaft të rënda sa i përket ngjarjes, por gjithashtu edhe mjaft domethënëse sa i përket hetimit. Ai mban statusin e të penduarit, News 24 disponon emrin e tij, por në fakt preferon të mos e bëj publike përderisa ai është një person që mund të rrezikohet jeta për shkak të detajeve që ka dhënë për këtë krim të rënd. Ai do të ballafaqohet në një të nesërme në proces gjyqësor me mikun e tij, ish mikun e tij tashmë shkëlzen Buci, por edhe me babain e shkëlzenit Faiku, për të
për të deklaruar gjithçka, ju ka thënë hetuazve, sepse duhet theksojmë që nga viti 2012, kur u zbulua trupi pa jetë në zonën e malit me gropa, deri në vitin 2017, pavarësisht përpjekjeve nga ana e policisë së Tiranës, por edhe prokurorisë, nuk kishte jo vetëm një identitet për viktimën, por gjithashtu nuk kishte as pista të qarta hetimi. Është dashur kjo dëshmi, pra ky moment e reflektimi dhe nga ana e personit të penduar që ai të marr statusin dhe të rrëfej gjithçka di për këtë ngjarje. Është në fakt një ngjarje mjaft shokuese, por që personi i cili ndodhet aktualisht prapa hekurave, edhe pse është nën status bashkë me familjen e tij, ka rrëfyer gjithçka dinte. Ai thotë se ka patur informacion të saktë për mënyrën se si familja Buci nuk e pranonte lidhjen e të vajzës, për mënyrën se sa ata ishin përpjekur edhe më herët ta vrisnin të afërmen e tyre, pra motrën dhe bijën, pra shkëlqen dhe Faik Buci. Ka dhënë detaje për mjetet me ata me cilat ata lëvizin, por gjithashtu edhe detaje tjera të cilët i kanë ndihmuar në fakte tuesit. Po të mos ishte ky person i penduar mbase vrasja e Glantina Bucit, nuk do të zbardhe kur dhe për më keq, nuk do të zbulohej as identiteti i viktimës. Duhet theksoj se nëna e Glantina Bucit pas divorcit me bashortin Faikun nuk ishte takuar prej kohësh me të dhe ajo gjatë gjithë kohës ishte në kërkim të vajzës, duke pretenduar në fakt se ajo ishte zhdukur pa e menduar kur se ishte pikërisht babai dhe djali i saj, pra vëllai i vajzës që e kishin ekzekutuar dhe groposur atë në momentin që është thirrur në polici për t'u marrë, pra për të bërë kampioni dhe profili gjenetik i ADN-s, gruaja ka kërkuar shpjegime më të detajuara, por duhet theksoj se nga ana e policisë dhe prokurorisë që në fakt kanë bashkëpunuar në mënyrë shkëlqyer në rastin konkret, i është kërkuar që të jetë mjaft diskrete në gjitha lëvizjet, por gjithashtu nuk duhet të fliste me askënd, sepse nëse dilte një detaj, ekzistonte rreziku që Faik Buci, i dyshuari për vrasjen e vajzës, mund të largohej. Në fakt ai është vëzhguar nga forcat operacionale gjatë gjithë kohës dhe në momentin kur gjyqtari Sallaku firmosi masën e sigurisë të arrest me burg, ndaj tij është bërë një masë sigurie sigurisht e fshehtë sepse bëi fjalë për një krim mjaft të rënd. Faik Buci është arrestuar më pas më një herë sepse ka qenë në vëzhgim nga ana e forcave të policisë. Duhet theksoj se ka qenë një ndihmë e mirë dhe jashtëzakonshme nga ana e autoriteteve të Kosovës, të cilat kanë arritur të përftojnë profilin gjenetik të eshtrave dhe të identifikojnë përmes krahasimit me nënën që ajo ishte pikërisht Glantina Buci 23 vjeçe e cila ishte vrarë dhe groposur në malin me gropa. Por duhet theksuar Ola që dëshmia e të penduarit ka hedhur dritë mbi këtë krim të rënd. Faik dhe shkëlqen Buci, bab e bir, pritet të paraqiten në gjykatën e Tiranës për t'u njohur me masën e sigurisë. Ata kjo seancë konsiderohet seancë e marrjes në pyetje, ata do të mbajnë qëndrim dhe do të japin versionin e tyre lidhur me këtë ngjarje. Nuk dihet nëse do ta pranojnë ose jo krimin e rënd, por fakti që dëshmia e penduarit është mjaft e detajuar dhe ka prova sipas policisë dhe prokurorisë të forta kundër bab dhe bir për përfshirje në vrasjen e Glantina Bucit. Sipas tyre, kjo ngjarje është tashmë e zbardhur dhe shumë shpejt do t'i sille gjykatës së Tiranës për gjykimin në themel të Faik dhe shkëlqen Buci. Duhet theksoj që shkëlqen Buci është dënuar më herët me 13 vite burgim për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj aktorit Michel Prela, alias Michel Manoku, një vrasje asokohe e cila, sipas prokurorisë, u krye kundrejt të pagesës, por që në fakt shkëlqen Buci nuk e realizoi dhe Michel Prela i mbijetoi atentatit dhe sulmit agresiv ndaj tij. Përse është i penduar? Përse është i penduar miku i shkëlqen Bucit? Ola, në fakt, ajo është arrestuar në vitin 2017 për një ngjarje tjetër dhe është pyetur për të gjitha DNA-t që mund të kishte për ngjarje të tjera kriminale. Në momentin e parë ka qenë mjaft i paqartë për mënyrën se si ka shpjeguar për policinë ngjarjen e rënd, sepse një moment ai kishte të paqartë, pra vendodhjen ose më saktë vendin se ku ishte groposur trupi i pajeti i Glantina Bucit. Më pas, me sa duket, hetuesit kanë u hatur diçka edhe në sjelljen e shkëlqen Bucit, por edhe për shkak të kaluarës të tij dhe për mënyrën se si ajo familje sillej, sepse duhet theksojmë se familja Buci ka deklaruar të zhdukur vajzën e tyre duke pretenduar se nuk kishin dijeni se ku ajo ndodhej, por nga ana tjetër në pamje të parë, thonë hetuesit, familjarët nuk shprehin ndonjë keqardhje, pra babai dhe vëllai i vajzës. Dhe për këtë arsye, i penduari është pyetur dhe ripyetur disa herë, derisa hetuesit janë bindur se ai ka të dhëna. Dhe ju thash, ai është personi i cili ka shoqëruar me automjet shkëlqen Bucin dhe Glantina Bucin dhe babain Faik e
e inkriminon në mënyrë indirekte, por nga ana tjetër ai tregon se Faik Buci ka bërë një tjetër përpjekje më herët për ta vrarë të bijën Eglantinën dhe duke qenë se ka dhënë detaje të qarta edhe sa i përket karakteristikave trupore të personave të dyshuar, lëvizjet e tyre, por nga ana tjetër edhe momentin kur e ka çuar shkëlzen Bucin bashkë me të motrën në zonën e malit me gropa, atëherë hetuesit janë bindur dhe e kanë marrë të penduar, pra i kanë dhënë statusin. Më pas, sikurse theksova, janë autoritetet e Kosovës të cilat kanë bërë të mundur identifikimin e trupit të pajet përmes krahasimit të ADN-s, pra është përftuar fillimisht profili gjenetik përmes eshtrave që janë dërguar atje për ekzaminim dhe më pas është bërë krahasimi me gjurmët e nënës së vajzës dhe ka dalë që rezultojnë të përputhshme. Por ndërkohë ka patur dhe një ngjarje të rëndë në familjen Buci, në mos gabohem, nëna e Faik Bucit është akuzuar më herë dhe ka kryer burg për vrasjen e të rres së djalit, pra ka vrarë nusën e djalit të saj dhe ka bërë disa vite burg. Dhe për këtë arsye, duke patur parasysh edhe mënyrën se si kjo familje pra përfshiren edhe ngjarje të tjera kriminale, hetuesit më pas edhe për shkak dëshmisë penduarit janë bindur se pikërisht babë e birr kishin realizuar, pra kishin organizuar dhe realizuar vrasjen e Eglantina Bucit, vetëm për faktin se nuk kanë pranuar dot bashkëjetesën e saj me një person në zonën e freskut, një person me cilën ajo kishte krijuar një lidhje intime dhe ishte larguar nga banesa për të bashkëtuar, për të kishte nisur jetën e saj të re. Pola? E qartë, kjo t'i falemderit për gjitha aftësitë që përsollët në studio. Faleminderit juve.